problemi nuk është që Republika Srpska do të në një formë do të largoj, pse e tentoj, i ftoj ata në institucionet federative, gjithësisht që veprojnë në kuadrat e Republikës Srpskës, ai e thirri që ta bojkotojnë atë të kthehen në Ministrinë e Brendshme, ajo zgjati një 2-3 ditë, por ndërkohë me vizitën e tij dhe paralajmërimet çfarë mund të ketë pasojat, ndërkohë me siguri ajo bota serbe vepron në sistem, edhe i ka ardhur signali prej Vučićit që do të shon pe, ata u kthyn detyrë. A ishte ky mesazh pra për Serbinë, që sekretari i NATO-s shkoi në Bosnjë, erdhi edhe në Kosovë, se këtu janë për të ofruar paqe dhe siguri? Po, këto që dërgoj mesazhin e qartë që prezenca e KFOR-it nuk ka të bëjë vetëm me sigurinë